sniedzie mīkstu prizmas. Sot dotrai tev njīga tēma te dikūršme, ta harūra, nu fakt, politike, cilēt jān konceptet par mī dinastīt politike, par mī emrat e politikanve cilēt pasojn njeri tjetrin, si njē trashgim njī mbretërore. Nuk e kam fjallën thjesht për marrëzi politike diktatoriale, bje fjalla, në Korenë e Veriut. Aty, dinastia e Kim Il-sungut, ose Kim Il-senit, këti që sot, kam vështirësi edhe në shprehjen, në prononcimin e emrave korean, por nga gjyshi dikur, revolucionar, i cili ka bërë vizit nga vitet 50 edhe në Shqipëri. Ka marrë eksperienca edhe ke diktatura jonë, ke diktaturi jonë, Enveri. Pastaj ke Ibiri edhe tashi edhe ke Nipi. Është një lloj dinastie që i thot vetes edhe komuniste edhe sillen si monark. Imagjino kryetarin e partisë, kryetarin e shtetit, pa qenë monarki, ta trashgojnë nga jati ke i biri dhe më vonë edhe nështë ta ke i biri tjetër. Jo, nuk e kam fjallën për këtë. Kjo është një çmenduri politike, e zakonisht një vendit çmendur politikisht që është edhe Korea e Veriut. Njëkohësisht nuk e kam fjallën edhe për disa prej dinastive po politike konceptualisht, jo diktatura, po që sillen si diktatura, si që është për shembull Asadi. I vdiq i ati e trashgoj i biri, duke mos qenë monark, për kundra si duke qenë me fjalë kundra monarkis. Pa tjetër, ka dhe shembuj të tjerë në botë që trashgohet pushteti, duke mos u shpallur monarkia. Por ajo që mund t'i apë si shemull dhe shpikërisht dinastit politike në demokraci. Dhe një nga shembuj që nuk ka të bëj me trashgimnin, po ka të bëj me familjen e madhe politike, është shembull me par excellence, është dinastia Kennedy. Me një president fantastik, siç është Kennedy, me të vllanë, të dy të vdekur nga plumbi, nga atentatet, njerëz kurajoz, njerëz patjetër të demokracisë, njerëz që kanë bërë lëvizje fantastike në etapa shumë të zymta, shumë të vështira, jo vetëm luftës ftoft, por edhe të kalimit Amerikës nga një event represiv përsa i përket të drejtave të njeriut, në vendin që është sot, në Amerikën e sotme. Pa diskutim që ishte Amerika e madhe, Amerika e prodhimit, e një kapitalizmi që sfidonte perandorinë sovjetike, por ajo që duhet thënë edhe që duhet pranuar është që me Kennedyn fillon periudha e jashtëzakonshme e mbajtjes qëndrim përmi drejtat e njeriut, përmi të drejtat e barabarta etnike racore, e tjere tjere të cilat me të vërtet dinastia e kësaj familje, që pastaj pasohet nga senator, guvernator nga më të ndryshmit, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Njëkohësisht nuk e kam fjalën edhe për dinastinë e famshme Bush, të babait George Bush edhe George Bush junior, të dy presidentat të Shtetit të Bashkuarit të Amerikës, vla guvernator. Pra kemi të bëjmë edhe këtu me një familje e cila nuk është se trashgon, nuk është se pason, pa tjetër kemi të bëjmë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me vendin më demokratik, absolutisht më demokratik të botës, ku e drejta e votuesit, e zgjedhësit, është diçka e shenjtë. Unë më tepër po i referohem modelit ballkanik. Modeli ballkanik, kësaj radhe flas me atë që konsiderohet edhe njëherë për përsëris par excellence, është modeli grek. Grekët e kanë këtë. E kanë
edhe si bizantinizëm, e kanë edhe si otomanizëm. Është një vend i cili me të vërtetë në politikën, sidomos mas luftës, prodhoi tre familje të mëdha, por edhe sidomos këtë po e plotësoi, sidomos mas juntës së kolonelëve, prodhoi tre familje të mëdha politike me trashëgimtar të ecshëm politik, siç janë familjet Papandreou, Mitsotakis dhe patjetër edhe Karamanlis. Këto dy të fundit i përkasin të djathës greke, ndërsa Papandreou është familja ekselente e një trashëgimnie të jashtëzakonshme të majtën greke. Ose po themi në atë që konsiderohet socializëm demokratik në Greqinë e mas luftës, edhe sidomos të 20-30 viteve të fundit. Kriza e madhe ekonomike greke dhe korrupsioni i jashtëzakonshëm i pikërisht familjeve të mëdha e këtyne gjeneratave me politikanë të jashtëzakonshëm grek çoi edhe në shpartallimin e familjeve. E sidomos ajo që konsiderohet shpartalluesja e tyre është Syriza, është një e majtë që në fillim e kemi konsideruar ekstreme, por pastaj kuptuam dal nga dal që edhe ajo bënte kompromise me Çiprasin. Në fakt, sot kemi të bëjmë me një ndrim pushteti aty, me një pagesë të shtrenjtë që Syriza dhe vetë Tsipras i bëri tre elementeve politikë që arritën të nxjerrin edhe një herë të djathtën fituesen Greqi. Po e filloj nga elementi më i vogël. Elementi më i vogël për humbjen e Tsiprasit ishte se premtimet e tij ishin shumë të bazuara në mundësi dhe jo me fantasmagoritë e nea demokracisë të Kyriako Mitsotakisit. Nea demokracia është zbalancuar në premtimet duke qenë qartë, sidomos një njeri inteligjent si Kyriako Mitsotakisi, me premtimet e tyre për grekët. Ju kanë paraqitur krenarinë e madhe kombëtare dhe Greqia mbi të gjitha duke gati gati duke në fushatë elektorale duke sfiduar çdo lloj Evropës, çdo lloj Gjermanie, çdo lloj që Greqia vazhdon të ketë akoma borxhe. Pra ky është elementi i parë, përmbajtja e kryeministit Tsipras në premtime në fushatë elektorale ishte një nga elementet të cilët e dëmtuan së tepërmi. Për mua element kryesor është humbja e Syrizës përballë një familje tjetër të ardhur, familjes Mitsotakis. Është marrveshja me Maqedoninë e Veriut. Këtë nuk e kanë kapërcyer dot, nuk e kanë ngrënë dot një pjesë e madhe e grekëve në përgjithësi, po sidomos asaj shtrese e cila nuk është mirë shkolluar ose nuk është kaq mirë e europianizuar. Mbeten ballkanik, thellësisht ballkanik edhe me një ndikim të jashtëzakonshëm si kombëtar ashtu edhe religjionar. Kjo ishte një nga goditjet më të mëdha për një tmajt moderne, për një tmajt që nuk ve kollara, edhe sot e kësaj dite Tsipras nuk ka vënë kollara sepse Greqia megjithëse ka rregulluar shumë probleme me kryeministin Tsipras, nuk ka dalë në atë plan zhvillimi ekonomik edhe financiar që mund të konsiderohet një Greqi e fortë dhe një Greqi e cila i bën ballë tashmë e vetme sfidave të ekonomisë botërore. Përkundrazi, ka probleme akoma edhe më të mëdha përpara, sidomos me atë që mund të konsiderohet sjellje e re e Kyriako Mitsotakis. Por një nga arsyet e mëdha të humbjes përballë dinastisë Mitsotakis, të pikërisht Syrizës edhe Tsiprasit, është edhe nënshtrimi
gati pa kushte, ndaj kushteve të Trojkës, por njëkohësisht edhe Gjermanisë, thellësisht Gjermanisë. Shikoni miqtë Prismus, Gjermania në fakt është krijuesja ose Bavaria ose Otto, King Otto, mbretëria bavareze janë krijuesit e Greqisë moderne, të institucioneve të Greqisë moderne, të kthimit të drahmisë dhe kthimit të krenarisë helene. Mas revolucionit grek, sidomos 1830, nuk ekziston të Greqia e cila ne i themi Helada, Helen. Ishte një mishmash midis grekve, shqiptarve dhe otomanizmit perandoris tashma të çuditshme të asaj kohe osmane. Krijuesit e vërtet janë pikërisht bavarezët, shtotve. Edhe në këtë drejtim Gjermania vet ka aksione të jashtëzakonshme në Greqi. Kriza e madhe greke kishte një emër, shpërdorimin e fondeve dhe bërjen qef duke mos punuar në përgjithësi të shoqërisë greke dhe korrupsionin e jashtëzakonshëm të gjitha dinastive politike, Papandreou, Mitsotakis dhe Karamanlis në mënyrë absurde. Prandaj dhe Syriza kishte fitoren e jashtëzakonshme. Por goditjen e parë, Tsipras e mori me Varoufakis. Një nga ekspertët financier, por te përmajtas, ose mund të them pak me grotesk politik, ishte një marxist modern, por që njifte jashtëzakonisht mirë se çfarë dhe si funksionon në Evropë dhe çfarë dhe si funksionon të në Greqi. A je la, duke e paralajmëruar këtë krizë edhe të Syrizës, po njëkohësisht edhe të veprimit të Trojkës, të Evropës, të Gjermanisë për mi Greqi. Ishte i vend që ishte kalbur me borxh. Jo kalbur, po ishte abuzuar në mënyrë të jashtëzakonshme. Kishin vjedhur, kishin shpërdoruar në mënyrë të jashtëzakonshme duke bërë qef në përbuzuqe dhe duke mos bërë punë. Në kurriz të shoqërisë greke, në kurriz të masave, në kurriz të popullit grek. Sot ka ardhur kjo ditë, dhe pikërisht këtë ka paguar përballë dinastisë Mitsotakis, Alexis Tsipras. Pse është dinasti? Po është dinasti sepse është babai ish kryeministër i Greqisë, është motra Bakojanës i e famshme, e gjatë, në Shkodër thonë Alamet Gruje, edhe vërtet ashtu ishte Alamet Gruje, ish krye bashkiakja e Athinës, Dora Bakojanës, e talentuar, pa diskutim e talentuar, dhe ministre i jashtme, e cila i ka marrë firmën, duke qenë prezent Kostas Karamanlis, kryeministri, i cili kishte zakon që të fryhej sigjel. Dhe së bashku me Sali Berishën dhe Luzin Bashën, marrin firmën e detit për mi Shqipëri, cilën e hodhi poshtë, sigurisht, gjykata kushtetuese. Kjo dinasti vjen tash me Kyriako Mitsotakis. Vllai i tyre, djali tjetër i shkryeministit Mitsotakis, është sërish, në mos gabojmë unë, kryebashkiak i Athinës. Pra kemi të bëjmë me dinasti, dinasti të vërtet, cila ka, nuk është kaq e çuditshme fitoria. Krahasat tyre, tre arsyeve të mëdha pse Syriza ka humbur, është edhe ringjallja e dinastisë. Një lajm i mirë është sepse agimi i art nuk futet. Janë futur komunistë, janë futur edhe të tjerë, por agimi i art jo. Sepse agimi i art
funksionon jashtë institucioneve, është, adik, nuk është problemi se janë thjesht fashist, janë edhe persona të egzaltuar që i bëjnë keq çdo lloj partije dhe çdo lloj personi që është institucional. Ne kemi që jemi jashtë institucioneve sot. Kemi opozitën jashtë institucioneve. Pas kërkush në këtë thotë mirë. Në fakt, në Greqi funksionon demokracia, është demokraci, pa tjetër. Me vota, dalin jashtë ata që janë të egzaltuar, ata që edhe sikur të jenë brenda, bëjnë keq. Dhe kjo është një lajm i mirë, edhe për Ciriaco Mitsotakis, që sigurisht është një person inteligjent që dhe normalisht unë jam i bindur që kjo lloj dinastie do të nështrohet institucioneve, pa tjetër që nuk do të bëjë më. Ka bërtrimin fushat elektorale me Evropën, me Gjermaninë, por kur vin pushtet është e vështirë ta bësh trimin, sepse e shikon pasaj që do të thotë që ti jesh në borxh, e shikon çfarë do të thotë që të fillosh të bësh armik me banka evropiane, FMN ose banka botërore, me financën e botës, edhe njëkohësisht edhe me parimet e tyre, që dashje pa dashje ti bën pjesë në këto organizma dhe nuk mund t'i bësh kaq shumë karshillek. Fushata elektorale është fushata elektorale, por karshilleku pastaj kur ti ke pushtetin është pak jo më ndryshe, por shumë më ndryshe se sa në fushatën elektorale. Në fakt, në Greqi ka funksionu demokracia dhe pa tjetër është bërë ndrimi i pushtetit në mënyrë fantastike. Ikën të majtët e Syrizës, arritën atë që kishin për të arritë, nxorën vendin nga kriza, duhet të themi faleminderit. Tentuan të bënë marrëveshje, arritën një marrëveshje të shkëlqyer, siç është për mua e shkëlqyer, Maqedonia e Veriut, vendosën përfundimisht paqen. Nuk arritën të bëjnë marrëveshje për ne, si për fajin e tyre, shumë fajin e tyre, si sa për fajin tonë. Dhe kjo është një mangësi e Syrizës, e guximit të saj dhe sabotimit nga elementë të cilët i morën për të mbështetur në pushtete që në fakt ishin jo grekomdhej, po ishin njerëz delirant, të cilët pastaj vazhdojnë akoma me fjalimet e me bërtitjet me zorrë shqiptarë, ku diun gjëra të tilla. Por sot kemi të bëjmë me një fakt të qartë të një dinastie, që është dinastia Mitsotakis, e cila ka marrë pushtetin në Greqi. Ne kemi tentuar të kemi dinasti edhe në komunizëm, kishim familiaritet se sa dinasti, ishte Enver Hoxha, Nezmije Hoxha, ishte një kapo, Vito Kap, Mehmet Sheu, Fishret Sheu, ishin tashkot, ishin shumë në komitetin qendror, që ishin edhe familjar, burri gru, por që kishin edhe kushëri edhe kushilek, pa tjetër që ishte dinasti. Po mbeti dera ty. Tentativa për të bërë dinasti është pikërisht LSI-ja, me presidentin e sotëm edhe kryetarën e partisë, janë burrë e grua. Në partitë e tjera kemi krushqi edhe kushërinj, por jo ka shumë dinasti. Dhe është për të ardhë mirë që nuk shkon punat deri ke dinastia, sepse ajo do të bënde pastaj politikën tonë krasë, një mizerabiliteti që ka si në mungesë të demokracisë brendshme në përparti, të shtojë edhe dinastitë dhe emrat e tillë që pasojnë njëri tjetrin, kjo do të ishte pastaj një nga mrekullitë e cila do ta kthente këtë vend jo thjesht kështu siç është sot, por do ta kthente në një tabor që ecë në shkretë të tirë dhe që vjen duke i munguar gjithmonë uji edhe shpresa. Edhe tani kena shpresat e mangëta, dëvakta, por gjithsesi ato janë. Ky është shpjegimi për demokracinë në dinastitë. Miq të Prizmus, edhe më tepër këtë bisedë e bëra për pikërisht atë kujdes të madh që në fakt duhet kemi me rikthimin e dinastisë Mitsotakis, një prej dinastive në Greqi, të fqinjit ton, jugor, i cili është në bashkimin Evropian, dhe që gjithmonë, kur kanë ardhur në pushtet, gjithmonë kur kanë ardhur në pushtet, kanë tentuar që të na bëjnë keq. Politikisht, na bëjnë keq edhe në marrëdhëniet tona me Greqinë.
Jo me kuptimin të na bëjnë keq në mënyrë arkaike. Ata nisen më mirë për mirë për veten. Por ajo e mira për veten gjithmonë është përkthyer keq për ne. Normalisht jemi në vitin 2019. Bota nuk është më ashtu si ka qenë në kohën e tyre. Nuk kemi as 1990, 91, 92, kur kishin babain kryeministër dhe që kanë ndodhur edhe tragjedizma. Nuk kemi as në 97, jemi në 2019. Shqipëria nuk është më ashtu. Dhe sado që duket pa miq, Shqipëria ka miq. Edhe sidomos ka një mik të madh shumë. Patjetër ka në Evropë, po ka një mik të jashtëzakonshëm që nuk heq dorë asnjëherë dhe që janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës.